أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالندريمي i takon Allahut, i cili pastërtinë dhe pastrimin e bërja adhurim për të gjithë besimtarët edhe muslimanët, me të cilin pra me pastrimin si adhurim fitohen gradët e larta tek Allahu Xheleshanuhu. Prej begatisë Allahu Xheleshanuhu është edhe fakti që pastrimin e jashtëm, pra pastrimin e trupit ose pastrimin e pjesëshëm trupit, siç është avdesi, e bërë edhe pastrim për shpirtin edhe për moralin e njeriut. Që në momentin që Allahu Xheleshanuhu caktoi se pastërtia është gjysma e besimit, i tregoi vlerat edhe bukurinë e kësaj feje të madhe, pra pjesë e cilës jemi edhe ne me lejen e Allahut Xheleshanuhu. Ai në çdo obligim, Allahu Xheleshanuhu në çdo obligim tregoi qëllimin e obligimit. Dhe na e tha qartë azin Kur'anin famlart: ma yuridu Allahu li yaj'ala aleikum min harajin walakin yuridu li yutahhirakum. Allahu Xheleshanuhu në përmjet obligimeve dhe detyrimeve fetare që ju cakton juve, nuk ka për qëllim që t'ju ve juve në siklet edhe t'ju mbi ngarkoj juve, porse ka për qëllim që juve t'ju pastroj. Pra t'ju pastroj juve me anë të obligimeve që juve kryeni ndaj Allahu Xheleshanuhu. Dhe na bën të qartë Allahu Xheleshanuhu se modeli i cili kënaqet prej nesh dhe e don prej besimtarit është ai që e than Kur'anin famlart: fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Në xhami, pra në shtëpitë Allahu Xheleshanuhu, ka njerëz, ka burra të cilët duan të pastrojnë vetvetet e tyre, pra të pastrojnë shpirtin, të pastrojnë zemrën, të pastrojnë edhe trupin, e pse jo edhe moralin. E Allahu Xheleshanuhu i don ata cilët pastrohen, pra qoft nga ana shpirtërore, qoft nga ana fizike. Herën e kaluar neve folëm pak për temën e tejmumit dhe kemi mbajtur disa tema të cilat janë para përgatitje edhe kushtet para se me hynë në namaz, derisa dalim tek forma e namazit profetit alayhi salatu wassalam. Dikush për i vlezërve me drejt, kur trajtum çështjen e tejmumit, më tha që kemi lën paprek edhe një çështje ose një aspekt të tejmumit, i cili mund të ndodhi shpesh ose mund të ndodhi për ditë me dikë prej besimtarve, e ne duhet ta dim. Është fakti ose është rasti në momentin kur dikush prej nesh është smur në spital. Dhe neve tham se me të gjithë tokën edhe me të gjithë llojet e dheut njeriu mund të marrë tejmum. Në qovë se njeriu është në spital, është smur, nuk merë do të avdes, se ka të ndaluar nga mjeku, ose nuk merë do të gusul, sepse tham që të jemumi zëvëndson edhe guslin dhe avdesin. Atëherë si mundet që neve t'ja letësojmë, ose t'i vejmë dispozicion këti njeriu, pra që a i të marri të jemum për të falë namazet. Vlezër të ndëruar, obligushmëria e faljes namazit nuk bije nga besimtari, pra nuk bie në asnjë moment. Edhe në momentin që ti mund të lëvizësh vetëm syt, je shtri, derisa je i gjallë dhe merr frym, pra je gjallë ja akoma në këtë jetë, atëherë e ke obligim që të falësh namazin. Qoftë edhe syt me i lëviz, e ke obligim me fal namazin. Nuk ke mundësi me lëviz syt, por se mendjen e ke në vend edhe zemrën e ke në vend, atëherë qoftë edhe me mendje mund të falësh, duke i përfituru lëvizjet e namazit edhe duke thënë fjalët që thuhen për lëvizjet e namazit. Atëherë, si do t'ja bëjmë për këtë njëri që nuk merr dot avdes? I themi që ky do të marrë tejmum. Mundet që dikush t'i vejë në dispozicion diçka, pra pak prej dheut, që ai të marrë avdes, ose qoftë edhe një tull ose një tjegull, ose qoftë edhe një gur nga gurët e tokës, pra një rast me cilën ai mund të marrë tejmum, mund të marrë tejmum për të fal namazet e tij me lejen e Allahut Xheleshanuhu. Sot do të flasim diçka për avdesin, duke filluar që nga vlerat e avdesit, pra shkurtimisht, siç kemi thënë, temat tona janë të përmbledhura dhe të shkurtra, që të fillojmë me mirësitë e këtij adhurimi të madh, pra siç është avdesi, sepse profeti alayhi salatu wassalam, për i cilit neve marrim fen,
sahabët, shokët e profetit alayhi salatu wassalam, ato që më së miri e kuptuan fen, se e kishin drejt për s'drejti, nga Allahu xhaleshanu zbriste dhe e merrnin prej profetit alayhi salatu wassalam kur ai ishte gjallë, e më mirë se ato nuk e kuptoi askush fen. Po ashtu edhe dietarët e Islamit, kur e kanë parë ose kur e kanë kuptuar avdesin, e kanë kuptuar atë si çelësin e namazit, si diçka që është shumë e rëndësishme për një vepër që është shumë e rëndësishme siç është namazi. Pra është një nga shtyllat më të forta të Islamit, pra është një çështje që ty të lidh me komuniku drejt për drejti me Allahun xhaleshanu. Dhe nuk e kanë llogarit avdesin vetëm thjesht me laj çik gjymtyrët e trupit, pra me i kalu ujitin shpejt e shpejt fytyrës, durve, komve dhe i çik kokës me e prek, por se e kanë parë si një adhurim shumë të madh, nëpërmjet cilit fitohen gradët e larta, nëpërmjet cilit falen mëkatet, nëpërmjet cilit afrohesh ke Allahu xhaleshanu shumë dhe bësh prej të dashurve të Allahut xhalle xhelalu, dhe nëpërmjet cilit pastrohet jo vetëm trupi, po pastrohet edhe shpirti, pra me lejen e Allahut xhaleshanu. A nuk është e mrekullueshme që njeriu të mendoj se kur merr avdes, në çdo pikë ujë që rrjedh nga gjymtyrët e tij, kur merr avdes, në çdo pikë ujë që rrjedh nga gjymtyra jote, dije se bashkë me te zbresin edhe mëkatet e tuja dhe bin tokë të pastronë Allahu xhaleshanu. Ku e gjetëm neve këtë? Neve këtë e gjetëm në hadithin e sakt, në hadithin e sakt që transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: kur njeriu merr avdes dhe lan gojën, kur lan gojën, atëherë bashkë me ujin që nxjerr nga goja e tij, dalin edhe mëkatet. Dalin edhe mëkatet. Njeriu bën mëkate me gojën e tij, sepse mund bëjë një fjalë keqe, një përgojim, ose mund flasë një fjalë që nuk duhet. Në momentin që lan hundën, e thot ujin hund bashkë me ujin që nxjerr nga hunda, thot profeti alayhi salatu selam, dalin edhe mëkatet e tij. Në momentin që lan fytyrën në avdesin e tij bashkë me ujin që rrjedh, derisa thot profeti alayhi salatu selam, dalin mëkatet prej fytyrës, derisa edhe nga poshtë kapakëve të syrit ose nga qerpikët i rrjedhin me pikat e ujit, i rrjedhin mëkatet gjunahet. Kur lan para krahët, me çdo pikë uji që rrjedh i bien mëkatet, madje thot i dalin edhe nga poshtë thonjve, i zbresin mëkatet poshtë dhe i digjen mëkatet robit. Kur i bie mes kokës edhe veshëve, atëherë thot profeti sallallahu alaihi wasallam, derisa edhe nga veshët i pastrohen, i rrjedhin mëkatet, e kur lan këmbët, derisa i dalin edhe nga thonjë, pra nga poshtë thonjëve të këmbës. Imaginoni çfarë adhurimi i mirë që është dhe çfarë adhurimi i bukur. Unë ajo që po menosha në momentin që po i lexosha këto hadithe dhe po i përgatisja, domethënë për sot, ajo që po menoja unë, vëllezër të nderuam, neve kemi namazin obligim 5 herë në ditë. Mundet njeriu të marrë 5 herë avdes, po mundet të marrë 1 herë, 2 herë, 3 herë. Mesatarisht 2-3 herë në ditë neve marrim avdes për të fal namazin, sepse ndrojmë avdes gjatë ditës. A e kuptoni qa mirësie nga ka falë neve Allahu Gjeleshanu, që për gjdo herë që marim avdes dhe paraqitemi ka Allahu Gjeleshanu për të falë pra atë që kemi obligim para Zotit, neve nga pastronë Allahu Gjeleshanu. Po mirë vlezër, a e kuptoni juve ato që nuk e kanë provu në i herë avdesin edhe se kanë pa në i herë se qëfar është kjo adhurim, si imbushen atyre gjymtyrët, si imbushen sytë edhe fytyra dhe si imbushen të gjithë, pra këmbët e koka e gjithë me mëkate, dhe nuk kanë këtë mundësi kaq mirë siç e kemi ne me i pastru mëkatet me lejen e Allahut xhaleshanu. Derisa Uthmani radiallahu anhu thot, ka thënë profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili e merr avdesin me përkushtim, edhe e merr atë në formën më të saktë dhe në formën më të plot, ai thot i falen të gjitha mëkatet, i falen të gjitha mëkatet si ditën pra që e kale nëna e tij. Dietarët e Islamit, kur janë ballafaqu me këto tekste dhe i kanë pa këto tekste kaq të mëdha dhe këto mirësi kaq të mëdha nga avdesi, kanë thënë, edhe kanë rënë diskutime, a mos vallë falen vetëm mëkatet e vogla apo edhe bashkë me to edhe mëkatet e mëdha, derisa do të gjesh se ka prej dietarëve të Islamit, prej tyre Imam Kurtubiu, i cili thotë, nëse ky avdes, pra ky adhurim kaq i madh, të cilin Allahu xhaleshanu e vuri kusht për të hyrë në namaz, pra që me bashkë bizedu me Allahun drejt për drejti pa ndërmjet, në qovë se kjo bëhet me një të fort, me përkushtim të madhë, me përgjerime dhe me përulljet madhë, me përkujdes të madhë, mundet që a i t'i fali edhe mëkatet e mdhaja njeriut, pra dhe t'ja bëj librin e veprave, t'ja bëj të bardhë, borë pra të bardhë, që li bardhë siç i pëlqen gjithë se kujtë për nesh, pra që t'i falen mëkatet me lejnë Allahu Gjeleshanu. O Zotë i unë, ty t'falenderojmë për këtë mirësi, ka ishtë madhe që neve të na
mundësosh pra të na falen mëkatet, kaq kollaj edhe kaq lehtë. A e kuptoni vëllezër të nderuar momentin që do dalësh përpara Allahut xhaleshanuhu, do dalësh para Zotit që të falësh. Në momentin që je me gjunafe dhe je i ngarkuar me mëkate. Mëkati ka peshë, mëkati ta nxjerr zemrën, ta nxjerr mendjen, ta bllokosh shpirtin. Mëkati e ka bëu Allahu xhaleshanuhu që kurr nuk ta hap, nuk ta bë marr kurr. Në momentin që do futesh me gjunafe shumë namaz, edhe nga vlera e namazit nuk do përfitosh. Do dalësh para Allahut xhaleshanuhu. Ti e ke kundështu me mëkate. Po mirë, po si do dalësh para Allahut xhaleshanuhu kur ti para i çike bën ai gjunafe kundështove? Hecë dili herë para në njeriu me pushtet të madh, edhe dil shkoi herë në takim përpara kur ti s'ja ke bë urdhrat atij ashtu siç duhet. Ndërsa neve para Allahut xhaleshanuhu dalim, ja kemi thy urdhrat, si kemi bë obligimet edhe dalim para Zotit xhaleshanuhu. E Allahu xhaleshanuhu çana tha neve, o robim, para se të dalësh para Allahut xhaleshanuhu që të komunikosh drejt për drejtin takim me Allahun, atëherë shkoi herë me ravdes. Meravdes jer pastroj gjunafet që ke bë kundrejt Allahut xhaleshanu, edhe hajde dil se ke arsye dhe ke shkasme që ndruj pastër para Zotit tat. Ka fal Allahu xhaleshanu. Imagjinoni çfarë vlere të madhe që ka avdesi. A nuk është e mrekullueshme që ti të ndjehesh në zemrën tate se mbas avdesit ti ke status të ri. Ti ke një gjendje të re. Ke qenë me plot mëkate dhe nuk je më me mëkate ose je më pak mëkate. A nuk është kënaqësi kjo që tani ishti, masit morësh avdes që thush, ka fal Allahu mu, kush e di sa gjinove me këtë avdes që ka marrë, duke i bëhat e kujdesin edhe duke i bëhat e njetin, ashtu si që duhet, pra avdesi me lejnë Allahu xhaleshanuhu. A nuk është të madhështore që ti ta ndjesh me veten tatë që kur merë avdes, je pajis me i armë shumë të fort që ty të ru nga e keqa. Që ty t'jepi qetësi shpirtërore, që ty të ru nga shejtani, nga cytjet e shejtanit. Një person që është pa avdes edhe një që është me avdes, avdesi e ruan atë që ka avdesin më shumë se sa ai që është pa avdes. Derisa në hadith Hasan, pra hadith të mirë që është tek hadithet e vërteta, profeti alayhi salatu selam çfarë thot? Thot kur njeriu thot flen me avdes ndarke, shtrihet edhe flen me avdes ndarke. Allahu xhaleshanu i cakton atij një engjël te koka. Të koka, gjatë gjithë natës që a i flenë gjumë, kënaqet, duke flejtë gjumë pra dhe që të sohet, shplodhet, ti shplodhesh, ti nuk je prezent, shpirti jotë ka shku atje ku Allahu Xhaleshanuhu donë, ti nuk je farën këtë botë, ka ngarku Allahu Xhaleshanuhu për ty një engjull i cili të rutë nga e keqa gjatë natës, dhe përveç asaj, thot, o Zot fale, o Zot më shiroje, o Zot fale, o Zot më shiroje, se robi yt ka fjet me abdes edhe bën dua për ty, shisa mirë bën dua për ty deri sa ti të zgjohesh me lejen e Allahu Xhaleshanu. A nuk është madhështore dhe nuk është e mrekullueshme që ti të ndjesh se ke me vete çelësin e namazit? A do me hyj me i port që ka shumë begati, e di që mrapa asaj portës ka i mirësi shumë të madhe. Po s'ke qelsin me vete, që t'hymë pun t'ju e dita apo se dite, kurse t'ashtë ti e di që namazi është gjë e madhe, e me vete e ke qelsin, ke avdesin. A nuk është knajsi kjo, a nuk është mirësi e madhe dhe bukuri e madhe që ta ndjesh këtë? O vlezër, a mund t'i jetoj mi qik neve këto mirësi, a mund t'i jetoj mi qik neve këto begati që nga ka falë Allahu Xhaleshanu, apo thjesht i lem që t'kalojnë këshu shpejt, se na është bo e përdiqme dhe na është bo diçka mekanike që neve e krymë, marim abdes shpejt edhe ikim, falim namazin shpejt edhe ikim. Jo, vlezër, jo, kanë vlerat e veta edhe kanë pra ato gradat edhe pozitat e mdhaja tek Allahu Xhaleshanu. Gjithë këtë mirësi e ka avdesi, po vëlla im. Gjithë këtë mirësi e ka avdesi me lejen e Allahut xhaleshanuhu. Madje profeti sallallahu alejhi wasallam tek hadithi e Buhurejres thot: "Aty tregoi un juve thot se çfarë ju afal juve gjunahet dhe ju ngren gradët tek Allahu xhaleshanuhu." I than: "Bela ja Resulullah, po i dërguar i Allahut." Atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam i tha: "El-wudu'u kethretul udui alel mekari." Thot, të marrësh avdes shpesh në kohën që ty të duket u i ftohtë edhe moti është i freskët, që ty të bëhet vështirë me marr avdes. Gjithashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ka fillu me avdesin kur ty të duket i qiksi e ftohtë edhe i qiksi e pamundshme edhe e vështirë. Thot, kjo thot t'i falë gjinofet edhe t'i ngre gradët e ka Allahu Xhaleshanu. O kethre t'ul khuta i lel mesajit, shto hapat në përgjamia, shto hapat në përgjamia. Fedhali kumur ribat, fedhali kumur ribat. Kjo është, të treja këto pra, janë isoj sikur me qenë në luft
për hir të Allahu Xheleshanu. Imagjino çka grade, çka sevapi ka tek Allahu Xheleshanu. Atëherë, me gjithë të mirësi që po themi neve për avdesin, neve çka na ngelet që ta mbyllim temën tonë. Neve na ngelet që të mësojmë se kush është forma e plot e avdesit. Kush është forma sipas traditës profetike që profeti alayhi salatu vesselam ka marr avdes, që edhe neve të marrim avdesin e profetit alayhi salatu vesselam dhe të përfitojmë nga kjo falje, nga kjo ngritje gradësh, nga ky pastrim shpirtëror, nga ky pastrim i moralit, nga ky pastrim i mëkateve, nga të gjitha. Kush është forma? Hadithi kryesor që është tek Imam Buhariu dhe Muslimi është hadithi e Uthmanit radhiyallahu anhu në çështjen e avdesit. Majeni mend vëllezër të nderuar, edhe e keni mbyll kapitullin e avdesit me lejen e Allahut xhaleshanu. Tregon shërbëtori i Uthman ibn Affanit, kush ka qenë? Ka qenë shoku i profetit sallallahu alaihi wasallam, një nga katër xhulefai rashidinët, Uthman ibn Affani. Thotë, më urdhëroi ose më thirrri Uthmani, thotë që t'i sjell pak një enë me ujë për të marrë avdes. Dhe pastaj më tha, shikotha se si ka marrë avdes profeti alayhi salatu wasalam. Dhe filloi thot që të marrë avdes Uthmani radhiyallahu anhu, po ja tregon avdesin shërbëtorit tij dhe kshu jam sot edhe besimtarve në praktik, praktikisht, sepse ajo është më qartë akoma, duke ditë rëndësinë e këtij adhurimi dhe domosdoshmërinë për çdo besimtar, atëherë jam sot e praktikisht që ti mësote avdesin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Thot, përpara se më i fut durët tek ena, përpara se më i fut durët tek ena, e hodhi pak ujë nga ena, pra e ngriti enën në mënjanoj, edhe i hodhi ujë duarve përpara se më e futte ujë enës. I lau 3 herë. E prej sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam është që njeriu pra të bëjë këtë që quhet tahlilul asabi', pra që ta fusi ujin edhe midis gishtave, sepse nga herë këtu mblidhet djers ose mblidhen plura dhe nuk depërton ujë, sidomos për ato që punojnë, pra kanë punë fizike, punë dore. Atëherë thot Ilahu profeti sallallahu Ilahu thot Uthmani radhiyallahu anhu durët thot 3 herë. Pastaj futi dorën e djath, futi dorën e djath tek ena, sepse e pastroi dorën dhe e futi tek uji, pra tek tërësia e ujit. E futi dorën e djathtë tek ena dhe mori ujë thot dhe e futi në gojë derisa shplau gojën dhe e bëri 3 herë këtë gjë. Pastaj thot futi ujë istanshaqa, futi ujë thellë në hund. E thithi ujin pra thellë në hund dhe nxorri atë dhe e bëri 3 herë me dorën e majt. Pastaj mori ujë thot dhe lau fytyrën 3 herë. Lau fytyrën 3 herë. Prej sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam që tregohet edhe në hadithe tjera të sakta është që profeti alayhi salatu wasalam ka pas shumë qejf, edhe i nxiste besimtarët, pra nxiste, dëshironte e pëlqente shumë që njeriu kur të marrë avdes, pra ta shplaj mirë gojën, madje edhe të bëj gargare nëse mundet, që të shplaj edhe fytin, madje të shplaj edhe hundën thellë, a ka mundësi deri tek sinoziti, pra tek sinuset, që edhe ta shfryj hundën fort që të nxjerrë pisliqet e hundës. Tre herë kjo, pasaj lau fytyrën. Prej gjërave që e ka pas pëlqy profeti sallallahu alaihi wasallam dhe vepronte për ata cilët kanë mjekër, sidomos mjekër të dendur edhe të madhe, është që i fuste gishtat e lagur, duart e lagurta, kur lante fytyrën, e cila, si që përkufizojnë dietarët e islamit, fytyra është nga mjekra këtu, pra nga mjekra këtu, deri ku fillojnë flokët, flokët e ballit, ku mbaron balli, dhe nga veshi deri tek veshi, kjo është fytyra. Kjo është fytyra. Do ta lash fytyrën 3 herë dhe nëse ke mjekër vllajim dhe i fusësh gishtat, pra është e pëlqyeshme që ti ujin ta depërtosh nëpër mjekër, me lejen e Allahut xhaleshan se mund të jetë bërë me pluhur, besimtari duhet të jetë i pastër. E pastaj thot mori ujë thot dhe lau para krahun e djath deri në bryl 3 herë. Pastaj të majtin 3 herë. Dhe pastaj thot, me të dyja durët, i ra mes të kokës, si i bijet mes kokës. Shumica e dietarëve të islamit, ne e po themi formën e plot të avdesit, shumica e dietarëve të islamit thonë që mjafton që ti edhe një pjesë të kokës, qoftë një katërta e kokës, qoftë se nuk e ke kokën e mbulume, mund t'i bijesh mes të kokës dhe kjo është e mjaftushme. Por forma më e plot është ajo që është tek hadithi i Abdullah ibn Omerit tek Imam Buhariu dhe Muslimi, që profeti sallallahu alaihi wasallam thot, me të dyja durët thot, i ra thot mes kokës, duke filluar që nga fillimi i kokës
deri në fund dhe pastaj i ktheu përsëri pas. Kjo është forma më e plot me cilën mund t'i bi mes njeriu. Jo me bo kokën qullë, me hudhuj, me dur, por se me dur të lagme me ira mes kokës, sepse flokët mund t'jen bë me pluhur ose me djers dhe ti i pastron ato pra me lejnë Allahu Xheleshanu. Pastaj thot, lau këmbët të djathën dhe pastaj të majtën deri në kyçet e këmbës. Pastaj çfarë tha Uthmani radiallahu anhu? Tha, si ky avdes që mora unë, ka marë profeti alayhi salatu wassalam dhe ka thënë, kush merë si ky avdes që po marë unë, ka thënë profeti sallallahu alayhi wasallam, kush merë si ky avdes që tregum neve, dhe pastaj fal dy rekat në cilat mundohet me qeni përqendrum dhe nuk i ikën mendja, nuk i ikën mendja sa ke shpia, sa ke pasuria, sa ke puna, sa ke halët, sa ke problemet, por se mundohet me u përqendru, nëse ja arrin kësaj, Allahu Xheleshanu i fal atit gjithë mëkatet. Pra nëse e bën, nëse e bën një avdes të tillë të plot, si që të regum neve, i fal edhe dy rekat me lejnë Allahu Xheleshanu, atëhere, vllai ime dhe motra ime të falen të gjitha mëkatet me lejen e Allahut Xheleshanuhu. Disa kur flasin për çështjen e mestit që i bie flokëve, mund keni pa juve dhe mund keni vënë re, i bin mest edhe qafës. Unë këtë nuk e kam gjetë me nëjven që tjetë argumentume me argumente islame. Qafa mund bëhet me djerës, porse neve themi që u bote me djersë më shumë kohën e profetit sallallahu alajhi wasallam, që rrugët s'kan qenë shtrume edhe punët e kraut ishin më të shpeshta. E deri sa i dërguar i Allahut sallallahu alajhi wasallam nuk e ka bë. E deri sa sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam nuk transmetohen që ta kenë bë këtë punë, pra që t'i binë mes qafës bashkë me kokën, atëherë vllajim, nuk na duhet neve kjo që të bëjmë shtesa në avdesin ton. Shumë prej dietarëve të islamit, mos them pothuajse të gjithë, e llogarisin këtë pra si shtesë ose si bidat në rregullat e avdesit, në praktikat e avdesit, Zoti na ruaj. Tjetër gjë, se njeriu niset për më mirë, por se nuk është më bë për më mirë aty ku nuk transmetohet gjë, sidomos te praktikat fetare. Tjetër gjë, si lahen veshët, transmetohet në hadith nga profeti sallallahu alajhi wasallam, sa i thotë, gishtat tregus futen pra në vesh, dhe me gishtat e mdhej fërkohen veshët nga jashtë edhe nga brenda, pra nga pas tu edhe nga përpara. Duke pas gishtat tregus brenda në vesh, pra jo shumë fare, por se me i ra mes që ta përfshish dhe gjithë veshin, pra me lejnë Allahu Xheleshanu me duar të lagura. Kjo është forma që lahen veshët me lejnë Allahu Xheleshanu. Tjetër gjë që duhet me pas parasysh gjatë avdesit është që të gjithë të gjymtyrë që i përmendëm neve nuk duhet me neglizhu që të ngeli diçka pa larë, qoftë edhe sa një thua, pra qoftë edhe sa thoi, sa që ke thojnë, me ngeli gjë pa larë këtu të dora ose të këmba. Qa ka ndodhë? Ka qenë një rast profeti sallallahu alaihi wasallam, si shtregon Enes ibn Maliku, edhe pa një burr i cili mori avdes. Nga pakujdesia, a i lau këmbët, por se i ngeli, thot, sa thoi, i ngeli palar, pa ja prek uj në lëkur, sa thoi. Atëherë, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha, o vllai, tha, ktheu, thot, edhe mere mirë avdesin se nuk e ke marë mirë. Pra në qofse edhe një pjesë e vogël, edhe një pjesë e vogël, sa gishti, ose sa thoi, të ngelet pa u lag nga gjymtyrët avdesit, atëherë avdesin nuk është i sakt, duhet me e përsërit avdesin. Kështu që duhet me bëu kujdes. Unë kam vënë re, edhe ne duhet të shohim njëri tjetrin, do të thonë, jo me njëtin që me kap mat ose me kap gabim, po me e pa njëri tjetrin me njëtin që me e këshillu me lejnë Allahu Xheleshanu dhe me bëu kujdes. Kam pa për Zotin që edhe prej shokëve ton, prej vëllezërve ton, kur kemi marrë avdes, i kanë lënë gjymtyrët pa la mirë, nuk e kanë la deri mbryl. Vllajim, avdesi është kusht për namazin, nuk është për tutall, duhet t'jesh shumë i vëmendshëm dhe shumë i kujdesshëm. Kujdes me namazin, kujdes me avdesin tatë. Atëherë në formën më të mirë, edhe në formën më të bukur, edhe në formën më të plotë, kushtoj rëndësi, kur t'i lash këmbët, jo vetëm thjesht futi te çezma siç i fusin disa dhe e lejnë ujin që të rrjedhë. Jo, fërkoi me dur që uji domethënë të futet nëpër të gjithë poret e këmbës tate ose dorës tate para krahut tat. Pra kaloi gishtat
në për lëkurën tate që ujt t'i prek i poret e lëkurës me lejnë Allahu Gjeleshanu. Nëse marim neve këtë loj avdesi pra këshu të plot në këtë form, atëhere, vllai im ka shumë shpresë që Allahu Gjeleshanu të na japi shpërblimin e madhë. Një diçka tjetër që duhet me pas parasysh, a i cili nuk thot bismillah për para se të marri avdes, avdesi i ti nuk është i sakt. Ka shumë transmitime hadithesh që thonë, la salate limen la udu e lehu, wa la udu e limen lem jedh kurisma Allahi alejhi. Thot, nuk ka, thot, namaz për atë që s'ka avdes, dhe nuk ka avdes për atë që nuk përmend emrin e Allahut Xhelashanu hun fillimin e avdesit. Dietarët e Islamit kanë thënë, ky hadith në vetvete është i dobët, po ka aq shumë rrugë transmetimi, ka nga Aisha, ka nga Sahel ibn Saadi, ka nga Aliu radhiyallahu anhu, ka nga Abdullah ibn Omeri, ka nga, domethënë nga shumë Semura e tjerë me radhë, domethënë nga shumë prej sahabëve të cilët e transmetojnë dhe të gjithë të rrugë transmetimi forcojnë njëra tjetrën pra, derisa hadithi del i saktë në vetveten e tij. Pra është kusht që në marrjen e avdesit të thush emrin e Allahut, pra thush bismillah. Nëse robi harron, inshallah nuk ka problem. Por se me neglizhu mos më thon, atëherë ky është problem serioz, nuk quhet avdesi jot siç thon pra dietarët e Islamit me lejen e Allahut xhaleshanu. Që ta mbyllim neve sot temën ton me lejen e Allahut. Ai i cili merr avdes në formën më të plot, thot profeti sallallahu alaihi wasallam nga Umeri radhiyallahu anhu tek Imam Muslimi hadithi i sakt. Ai i cili merr avdes në formën më të plot, këtë formën që treguam neve. Dhe mbas avdesit ti thot Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Wa eshhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Në qofë se i thot këto dy dëshmi pra, në basi merë avdes, qash problemi ka për këtë? Si menoni juve? Ha, si menoni, qash problemi? Hapen për të gjithë dyret e gjenetit e mund të hy prej cilës derë doja i, subhanallah. Që në gjeneve se e morim avdesin me kujdes në formën më të plotë dhe themi eshhedu en la ilaha illallahu wahdahu la sharikele o eshhedu en Muhammeden abduhu wa rasulu. Kush nuk e di këtë dëshmi ka qëtë madhe, kush është ai musliman që nuk e di? Atëherë vllajim, shiç amshire ka përgatitur Allahu Xhelashanu për këtë vepër. Si mund ta marrësh pra me hiç seriozitet ose si mund ta marrësh pa i dhon peshën edhe rëndësinë e duhur? Ndërsa në një hadith tjetër shtohet edhe një dua tjetër, thot Allahumma ja'alni min at-tawabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, o Zot më bëj mua prej atyre që pendohen dhe më bëj mua prej atyre që pastrohen. Është një lutje që Allahu Xhelashanu e ka përmendur edhe në Kur'an që Zoti i don ata që pendohen dhe ata që pastrohen. Direkt mbas avdesit, sepse mbas avdesit fitohet edhe falja mëkate, pendimi, fitohet edhe pastërtia e trupit edhe e shpirtit. Ndërsa hadithi i fundit për sot është një hadith i cili është shumë i bukur, po prap thot profeti sallallahu alaihi wasallam, pra siç tregohet, i dërguari i Allahut ka marr avdes. Ka marr avdes. Dhe të gjithë gjymtyrët i ka larë nga 3 herë. I ka larë nga 3 herë, që është forma më e madhe e avdesit. Dhe kjo vlen që të përmendet se prandaj e rendita dhe këtë hadith. Vlen që të përmendet se nuk mundet njeriu që t'i lajë gjymtyrët e avdesit më shumë se sa 3 herë. Vetëm në rastin kur është e nevojshme se mundet t'i bërë pis dhe nuk e ka pastruar dot 3 herë shi avdesit, 3 herë shi avdesit, atëherë mund ta bëjë edhe 3 edhe 4 edhe 5 derisa të pastrohet gjymtyra tamam, pra sa mund të jetë me ndaj diçka që duhet me ndaj diçka domosdoshmë me djersë ose me rër ose me pislik që duhet me u heq. Atëherë në këtë rast nuk ka problem. Por se që ta bësh për qejf, se un du ta shtoj mirësinë edhe bëj 4 herë, 5 herë, kjo nuk lejohet, por se shkon tek shtesat, të ato që quhen bidate. Zoti na ruaj. Atëherë kush merr avdes edhe i lan gjymtyrët nga 3 herë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe fal 2 rekat, duke qenë i përqendruar përpara Allahut xhaleshanu, Allahu i fal gjithë mëkatet atij. Pastaj ka marr profeti sallallahu alaihi wasallam avdes edhe i ka lan të gjitha gjymtyrët, gjithë pjesët e avdesit nga 2 herë. Dhe ka thënë, "Ky është avdesi im dhe avdesi i të gjithë profetëve që kanë qenë përpara meje." Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka marr avdes prapë dhe i ka lartë gjymtyrët gjitha nga një herë dhe ka thënë, ky është avdesi pa të cilin Allahu Xhelashanu nuk e pranon namazin. Pra më e pakta që mund bëj njeriu që të jetë avdesi i pranueshëm është që të gjitha ato gjymtyrët edhe pjesët e avdesit të pakton t'i laj një herë. Më mirë 2 herë,
se është avdesi i profetve, dhe më e mira tre herë, Zoti ju shpërbleft dhe Zoti ju nderoft, me lejnë Allahu Gjeleshanu, radhës tjetër inshallah do të tim formën e namazit, na e bëni halal dhe Zoti ju falt të gjithë mirësit e dunjasë dhe të ahiretit, wa sallallahu ala sejidina Muhammed. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.